Janë zgjedhjet e Serbisë pika e radhës së përplasjes mes Prishtinës dhe Beogradit. Në kohën kur dialogu mes dy vendeve është në periudhë pauze për shkak të zgjedhjeve që do të mbajë Kosova dhe Serbia, autoritetet e të dyja vendeve janë përfshirë në debatin nëse serbët e Kosovës do të votojnë apo jo për zgjedhjet e Serbisë. Kryeministri i Serbisë Ivica Dačić ka deklaruar se zgjedhjet parlamentare të Serbisë do të mbahen edhe në Kosovë, si një përgjigje kjo ndaj zë vendës kryeministres Edita Tahiri, e cila deklaroi kohët e fundit se kjo nuk do të ndodh, pasi sipas saj marveshja e Bruxellit i ka dhënë fund ndërhyrjeve të Serbisë në punët e Kosovës. Por Dačić tha se serbët do të shfrytëzojnë të drejtën për të votuar dhe zgjedhur pushtetin shtetëror, duke u shprehur: "Marveshja e Bruxellit nuk u ka ndërprerë serbëve të drejtën të votojnë për shtetin e tyre", ashtu siç thotë Edita Tahiri. Si çdo herë deri tani, serbët do të dalin në zgjedhje, ka deklaruar Dačić për të përditshmen në Vosti. Disa ditë më parë, zë vendës kryeministria e Kosovës Edita Tahiri tha se marveshja për normalizim firmosur në Bruxelles i ka dhënë fund çdo ndërhyrje të Serbisë në punët e brendshme të Kosovës. Ndërkohë, analistë dhe përfaqësues të shoqërisë civile në vend e konsiderojnë shkelje të kushtetutës çdo formë të votimit në Kosovë për qytetarët që kanë dy shtetësi. Tahiri deklaroi se kushtetuta parashikon që qytetarët të kenë dy shtetësi, prandaj u mundësohet qytetarëve serb me dy shtetësi të votojnë, por vetëm përmes modaliteteve teknike që mundësohen nga OSBE-ja.